Piramida ka filluar në një mbas 85-s, në fund të 85-s, më tha që do bëhe muzeu i Milorodis, edhe me projektin dhe ndërtimin zgjati gjithsej deri në 88. Ideja ka qenë thjesht që atë ditë qelli që merre dhe kur dola nga Komiteti Qendror që në thirrën që më caktuan këto hap, do dolën rrezet dhe në një punë të rastësishme, por në të njëjtën kohë ju vda dhe simboli Shqiponjës. Aty që bëjnë futbollistat sot, po ta shikosh, e njëjta kuptim. Pastaj e caktuan si dobim objekt kulture, për rinin, qendra kulturore, quajtën, pastaj u bën disa variante për të kthyer në piramidën në teatr dhe kanë vetur komunat përgjithëse. Orari punës ishte 8 orë dhe ishte sistem 24 orë sepse për hir të procesit teknologjik nuk duhet të ndërprite asnjë orë puna. Anesat në fillim fare kur është ndërtuar kombinati ishin gjatë vështira, sepse ishin ca gazerma. Në një hyrje që kishte 2 dhoma dhe një kuzhinë, jetonin 2 familje. Dhe kuzhinën e kishin të përbashkët, edhe atë banjën e kishin të përbashkët. Por kishin një harmoni që është për t'u admiruar, që sot nuk është tek njerëzit. Pjesa më e madhe e shërbimeve ishte lagje. Rallë mund shkonje në Tiranë. Pushteti lokal funksiononte në mënyrë prefekte. Aktivitete ka pasur estrad, ka pasur teatr kombinati, ka pasur shumë aktivitete. Dhe ishte një ndërmarrje e Republikës e gjithë Shqipërisë që merrnin pjesë në koncertet e majit. Dhe kanë marrë E diti ç'është koncertet e majit? Bëheshin çdo pranverë, bëheshin koncerte uzina traktori, gjithë në maret e Tiranës. Nga gjitha dhe konkuronin dhe kush merrte vendin e parë të dytë, po ishin koncerte shumë cilësore. Kur bëhej koncerti qeveritar që do vinte Enver Hoxha dhe gjithë ata, mund t'i përmend këto. Edhe neve vinte Juria që na shifte koncertin përfundimtar, vinte sekretari i parë i Tiranës. Ky ai drejtori operas, të tërë muzikant, nga ata kështu muzikantë të mirëfilltë, edhe që na ne të shkretët duke kënduar me mishe me shpinën. Dhe ishim, shiko, unë nga njerë kam nuk kam për shumë gjëra nga ai sistem, nuk kam njerë që nuk vishesha do si doja. Unë kisha shumë qef të vishesha bukur. Edhe na dhan një kostum blu jeans neve për të veshur në punë. Dhe unë që i bërati kostumit, e prisha, i vura fileto portokalli këtu, fileto këtu, dhe u bë krejt ndryshaj dhe shumë i bukur. Edhe më nxorën në fletrufe mua. Pse kisha bërë këtë? Ajo fletrufeja duheshe në fund të thoshte, ai kthe përgjigje, bëj autokritik. Dhe unë nuk e ktheva përgjigje dhe fletrufeja ka ndonjur një muaj atje. Dhe në këto mjedise paragjykoheshe shumë më tepër se sa një ndërmarrje që kishte 1000 punëtor. Se këtu ishin 12.000. Në vitin 1990, kur filloi të prishej sistemi, kishte 12.000 punëtor gjithë kombinati. Industria, gjithë kjo industri që punonin 11.000 ca punëtorë, kjo ka marrë fund, nuk ka, si qikohet. Kombinati nuk ekziston më. Tash për të ardhur keq. Ne na vjen keq se e kemi jetuar, e kemi ndërtuar vetë. Na çove kaq shumë vite përpara dhe unë falenderoj për këtë, se po kujtoj me shumë nostalgji, shumë ngjarje që shumë normalisht do t'i kishim kujtuar. Vitet e fundit në Shqipëri ka një sensibilizim të madh drejt trashëgimisë në përgjithësi. Ka dhe një lloj hapje dhe një lloj vëmendje ndaj trashëgimisë industriale, sepse ajo, siç e dim, është një trashëgimi shumë e afërt me memorien tonë, ndoshta edhe me ndikim social. Nuk janë akoma as kushtet ligjore për ta quajtur trashëgimi, por organizata jo qeveritare, individ, po bëjnë lobi për ta konsideruar të tillë dhe për ta futur në kuadrin ligjor. Gjendja e trashëgimisë industriale në Shqipëri, arkeologjisë industriale,
është, le të themi, në një kondit jo të mirë, është në risk. Mund të përcaktojmë një 80% të godinave industriale, sajteve industriale në degradim të plot ose në harres. Fabrika industriale Mao Tse-tung, fabrika tekstile e Beratit, është një nga studimet ose case study që ne kemi marrë që ka rezultuar një nga më interesantët për disa arsye, sepse ndodhet në hyrje në një qyteti UNESCO, me mbrojtje UNESCO, pra një nga qytetet me një trashëgimi historike dhe arkitektonike më të rëndësishme për vendin tonë. Së bashku me studentët e grupit që kanë studiuar këtë kompleks, është menduar, duke patur parasysh në disa pjesë të kombinatit kemi disa aktivitete prodhuese edhe sot, që rigjenerimi ishte fokusuar prapë në një lloj prodhimi, pra ta mbanim të gjallë në një kuptim industrial, por duke parë drejt industrisë ekologjike. Kur më drejtohet një pyetje për avantazhet e një rekuperimi të sotshëm të këtyre sajteve industriale, dua gjithmonë të ta nis nga fakti që hapi i parë ose pika zero nuk është rigjenerimi, është bonifikimi ose rikthemi, pastrimi, heqja e ndotjes. Unë jam dënu për arratisje me not nëpërmjet lumit drin. Me not dhe kam dalë në Jugoslavi mas 4 orëve sakrificë në ujë. Puna ka kënë shumë rëmë dhe tonë të qijet kanë ardhë nëpërmjet punës. Trajtimi ka kënë shumë njerëzor. Ushqimi mizerabil. Puna ka kënë me turne, në minjerë dhe konkretisht unë kam kënë minator. Minator ishte edhe daha puna maram. Se ne 365 ditë që ka viti, ne nuk pushoshim mas i ditë, se u do të me realizu me çdo kusht planin. Pushim kishim vetëm me 1 janar, si kja u bote për arsye të oficerëve dhe policëve për të pushu ditën e vitit të ri. Takimet me të afërmit ishin një herë në muaj. Pra takimi ishte 10 minuta në tela atje vetëm për t'i dhënë dorën. Fjetja ishte mizerabil. Një llom kena fjet 54 vet. Po ka marrë shumë shpesh me fjalë, ka marrë edhe për qef për kujtu, ka marrë edhe djalin edhe vajsen për ta pa vendin, për ta ditë me fjalë si që kanë vujt, nuk ka problemi të unë, për që kanë vujt ky popull. Apeli im është që kush ka gjanë dorë të ndihmojnë që ta kthejnë muze, këtë burg që ka kënë burgu më i mërshëm, ma mërmend që ka pa Shqipnia dhe matej. Shumë veta njohin si emër, por shumë pak ja kanë iden për rëndësinë, si me thënë, për shoqërinë bashkëkohore shqiptare që ka Spaci, dhe aq më pak e kanë iden për gjendjen e mrekullueshme në cilën ndodhet Spaci sot. Në një kornizëm të përgjithshme, Spaci përfaqëson një sër vendes të trashëgimisë së periudhës komunizmit, qofshin këto vende si burgje apo infrastruktura për ekzekutimit, qofshin këto vende më të zakonshme të tipit spitale, shkolla, qytete etj, për të cilat janë aty, po për të cilat nuk flitet dhe nuk si më thënë, nuk trajtohen si diçka që na vjen nga e kaluara dhe që na përçon mesazhe, mësime nga e kaluara, por edhe për të ardhmen. Spaci në gjendjen e sotshme është i dëmtuar. Sot ose këto vitet e fundit do thoya që fatkeqësisht ka qenë në aktualitet, po për faktin sepse nuk është kthyer në muze siç u vendos në 2007. Dhe tani së fundmi edhe për faktin që këtu ku do të ishte një muze, punon sot edhe një kompani që ka marrë një licencë të rregullt nga shteti shqiptar, e cila do shfrytëzojë minerat e dikurshme. Këtu përveç njerëzve që kanë përjetuar në mënyrë të drejtë për drejtë, domethënë persekutimin e komunizmit, po na ikin edhe ndërtesat. Pra jemi në një proces zhdukje të gjithë gjurmëve njerëzore dhe fizike që na vinë, si më thon, nga e kaluara komuniste. Ka 2 skenare kryesore, që ai skenari fatalist negativ është që një shoqëri si ajo jona që nuk përballet me të shkuarën, përjeton një lloj traumatizimi të dytë sekondar që quhet nga psikologët. Pra vazhdon dhimbja, vazhdon mosnjohja, vazhdon edhe rreziku për fakte të tilla, histori të tilla për të ndodhur sërish. Në aspektin e skenarit ideal dhe skenarit shpresoj më të mundshëm, një shoqëri që përballet me të kaluarën është një shoqëri që përpiqet të shërohet dhe të ecë përpara.
Sigur isha student në vit të tretë, fillova të botoj disa artikuj kryesisht me karakter shkencor. Gjatë kohës që studioj në universitet, fillova edhe të merrem me gazetari. Dhe për çudi, është një rasti e çuditshme që ne të dy kemi punuar në njëjtën gazetë kulturore, më e rëndësishme në Shqipëri në atë kohë, në gazetën Drita. Jemi njohur vonë vitin 1989. Lulieta kishte shkruar poezi, shkruante poezi dhe nëpërmjet një mikës së saj i sjellë që t'ja lexoj. Me shpresën se do t'i botohen për shkak problemeve politike, askush nuk ja kishte hapur dyert. Në shtator të vitit 1990 më hoqi nga puna, për arsye se përveç gjithë tjerave shtohej edhe ajo që ka krijuar një lidhje dashurie me një armike të popullit, tradhtar, armik, shite ideale të klasë punëtore, tradhtove popullin tanë, bërë këtë. Në përgjithësi kam harruar, i kujtoj gati si me qeshur tani. Por tregon gjithë absurdin e asaj kohe kur shteti kërkonte të kontrollonte çdo gjë atë njeriu, edhe marrëdhëniet intime. Fryma ishte e qartë, arti ishte një armë për edukimin komunist masave, letërsia e shekullit 20 ishte pothuajse krejtësisht e panjohur, duke filluar me autorët më nxënës së letërsie. Ne lexonim fshehurazi, të quheshin libra të ndaluar, që qarkullonin në dorë, quheshin librat verdh. Librat verdh nga që si duket ruheshin skutave, edhe zverdeshin. Komunizmi ka qenë një shkollë urrejtje. Domethënë që njerëzit që në klasë parë deri kur marrin universitetin edukoheshin të urrenin, jo të donin. Dhe kjo është dhe një në arsyet, që janë po këta njerëz të rritur në ato që mbajnë një shoqëri konfliktuale prej 25 vjetësh. Ne patëm fatin të jetojmë në dy sisteme. Kemi edhe më shumë se popujt tjerë drejtën për gjyku çfarë është liria. Ne arrim të kuptojmë një gjë që liria në fund fare me sa duket është më tepër dimensioni brendshëm. Nuk është se nuk ka liri absolute, ne gjithsesi jemi të kushtuar nga disa rrethana. Ky dokumentar që quhet, është edhe dokumentari i fundit që kam bërë, quhet dokumentari i pashfaqur, The Hidden Documentary, është i lidhur me censurën e periudhës komunizmit, me kujtimet që njerëzit kanë lidhur me një moment të veçantë asaj periudhe që është quajtur më vonë periudha e liberalizmit. Gjatë asaj periudhe që xhiruar një dokumentar i cili titullohej Shqipëria turistike. Vitin 73 akoma pa dalë u vendos të censurohej. Dokumentari Shqipëria turistike ishte bërë për të paraqitur bukuritë natyrore të Shqipërisë dhe vlerat, themi, kulturore të këtij vendi nëpërmjet një grupi që ishin një grup trinj të zgjedhur në atë kohë, ishin 17-18 vjeçar. Për mua për shembull ishte shumë e rëndësishme që çfarë ishte kujtesa e këtyre njerëzve tani që ishin bërë afër 60-ave mbas 40 vjetësh, lidhur me atë moment. Natyrisht në dokumentarin tim ka shumë ndërthurje midis imazheve të atëhershme dhe intervistave që unë kam bërë me këta personazhe. Ka fatkeqësi të niveleve të ndryshme dhe që i përkasin si kohës atëhershme, po edhe kohës tanishme. Kjo që na tregon se sa komplekse është të trajtosh të kaluar, sidomos një të kaluar si kjo e jona që është atipike, të themi kështu, është një gjë e mbushur me evente absurde, themi, me krim, me ndalesa, me censura, me një proces edukimi që kanë marrë 3-4 breza të tërë që është thellësisht propagandistik. Ndryshimi kulturor është shumë i vështirë në fundit. Shudi Sazanit ka pasur brenda vetes enigmën për opinionin e kohës, për shkak të rregullave të sekretit dhe të asaj si thua ruajtjes së fshehtësisë për çka kishte Sazan dhe çfarë
bësh në Sazan në aspektin e rëndësisë si pjesë e sistemit mbrojtjes, ka qenë një vend i veçantë me një fortifikim të veçantë, biles mund të me një super fortifikim, me një prezencë të armatimit dhe municioneve, domethënë në mënyrë të si term të jashtëzakonshme, veçanërisht për rezervat e municionit, me rezerva ushqimore, materiale, me rezerva uji, pra i destinuar në kushtet e një rrethimi të plot, me një autonomi, domethënë veprimit deri në 6 muaj, të vitet e para të proceseve demokratike unë i kalova në Sazan në detyrë, dhe ka qenë momenti kur filluan eksodet e para, masive, ku rëmbeheshin anije dhe njerëzit synonin të shkonin drejt Perëndimit, drejt Italisë, unë jam përballur me shumë raste aty të njerëzve që kanë pasur nevojë, kanë qenë në situata të vështira, pse jo kemi shpëtuar dhe njerëz. Vërtet Sazani është i vetmi ishull që ka Shqipëria, atëre ishte kështjell e mbrojtjes në aspektin militar, sot është një ishull i hapur që aq sa mundet që të mbaj misionin e vetë në aspektin e sigurisë, po aq mundet që të kalojë edhe në aspekte të tjera, sepse Sazani, nëse në sistemin komunist i detyruar që të marrë miliardat për arsye dhe për kushtet që ishin në aspektin e misionit të mbrojtjes, sot pase është koha që të kthej të japë në ndihmë të ekonomisë shqiptare dhe turizmit shqiptar. Albania në Adventure Resort është një ndërmarrje me përgjegjësi sociale. Asnjëherë nuk kemi dashur të ndërhyjmë në zonë nëpërmjet ndërtimeve të reja, të ndikonim në mjedis. Kështu që për herë kur kalonim në Skapar, shikonim një repart të braktisur, të shkatruar, dhe na u duk si vendi ideal për ta zhndruar totalisht dhe për ta kthyer në një qendër me kushtet bazike, të kishim sa më pak ndërhyrje në infrastrukturë, por që të plotësonte kërkesat e çdo lloji turizmi. Tham le mos jetë kjo vetëm shtëpia e rafting, po të jetë shtëpia e 14 aktiviteteve të tjera në natyrë që ofrohen në zonën përreth. Kështu që ne kemi marrë përsipër që në 300.000 nxënës dhe studentë që janë në Shqipëri të zhvillojmë programe kurrikula edukuese 2 deri në 3 javore dhe të ofrojmë në terren, në natyrë gjithë këtyre të rinjve paketa edukuese në lidhje me mjedisin, natyrën, punën në grup. Prandaj shpresojmë dhe urojmë shumë që modeli jonë i suksesshëm të implementohet dhe në vende të tjera dhe në zona të tjera, për të treguar që nuk është përfitim ekonomik vetëm shfrytëzimi i lumejve për hidrocentrale apo për nxjerrjesh materialesh inerte, edhe turizmi është ajo industri që sjell zhvillim ekonomik, por në radhë të parë nuk shkatron, nuk dëmton, dhe për ne qëndrueshmëri më të madhe se sa mbrojtja e natyrës, mjedisit dhe trashëgimisë nuk ka. Piramida është një objekt që u ndërtua për një qëllim caktuar, por forma e ndërtimit dhe organizimit lejon aktivitete të ndryshme. E di që u diskutua që të prishet, reagimi ka qenë shumë i fortë. Dhe jo lëvizje ishte spontane, po që lëvizje që nuk ishte nostalgjik, dhe që e prezi të rritë. Ata që gjykojnë që s'kishin asnjë lidhje me simbolit, kishin lidhje me godinën. Godina i takon atyre, nuk i takon individëve. Sidomos pjesa përpara e piramidës i kthehet turinisë Tiranës, tjetë një objekt ku të zhvillohen aktivitete nga më të ndryshme. Piramida ka patur, tani jam bërë sa ndërhyri që duhet veri parë, ka patur një akustik shumë të mirë dhe i të lejon mundësit e aktiviteteve nga më të ndryshme. Nuk është gjë që është vështirë që t'ja apësh vlera dhe t'jetë të gjallë aktive. I takon këtyre njerëzve, këtyre të rinjve, i takon mua.